të parët dhe të dalluarit me kaq shqetësim të aspekteve shoqërore deri edhe politike me tendenca antishqiptare në realitetin Maqedonas, e kishim bërë atë edhe një parashikues të aftë të asaj që do të ndodhte pas shpërbërjes së Jugosllavisë me faktorin shqiptar. Keni kujdes në cilin autobus do të hypni. Mendojeni mirë stacionin e fundit. Sepse anëmisht vazhdimisht po na servojnë autobus, po na vozisin ka 3-40 vjet, mandej na po i hapim si po thojmë pas ka qenë ka bën kjo autobus. Dhe kështu, në pranverë të vitit 2001, në Maqedoni plas një konflikt ndër etnik. Autobusi fatal që kishte parashikuar Hoxha Jakupi e kishte bërë udhëtimin e vet dhe kishte mbritur tek stacioni me emrin Luft. Një luftë që në Slupçan do të shënonte një masakër edhe ndër musliman. 10 anëtarë të familjes Zimberi do të shuheshin nga një granatim i ushtrisë maqedonase. Ndër këto të fundit edhe Sizane Zimberi, e cila ndroi jetë teksa po lexonte Kur'an. Ndaj për muslimanët, edhe për hoxhën vet, kishte mbërritur sprova e rënde luftës. Nuk mund të ndodhte ndryshe. Mulla Jakupi vihet në krye të saj. Ai nuk ka dashur kur në kurës konfliktet, kur në kurës nuk ka dashur luftën, por kur luftat e përfshin vetë brenda, kur luftat sulmon vetë edhe të vinë këdera në shpisë, atëhera muslimani është në riu majtërim. Mulla Jakupi i takon asaj plejadve të ulemave shqiptarë, cilët çështjen e besimit nuk e ndanin nga çështja e atdheut. Për kërskaj asaj që ka pas kuptimin për ndërtu vlera pozitive pajësore, edhe luftën edhe rezistencën e armatosore ka pas në opcionin e ti si variant për përparimin e vlerave edhe komtare dhe fetare. Hoxha Jakupi nuk i mungoj asë një herë edhe atdhe dashuria. Asë një herë. Dhe kjo u pa edhe me përcitjen e luftës në Kosovë, mirë po edhe me përcitjen e luftës në Maqedoni. Pra Hoxha Jakupi, si në çdo rrethan, edhe në kushte lufte, u vu në krye të popullit të tij, duke e treguar një shkallë të lartë të formimit si prijes fetar, me kurajun dhe përgjegjësinë që i takonte. Allah rahmet eylesin, Jakup Hoca ile Kosova ve Makedonya savaşları sırasında tanıştık. O yıllarda Türkiye çok fazla Kosova'yı bilmiyordu. Gerçekten büyük bir savaş vardı ve Müslümanlar orada büyük sıkıntılar çekiyordu. Yardım göndermemiz gerekiyor, yardım yapmamız gerekiyor. Ama güvenli insanlar bulmamız gerekiyordu. Güvenli insanlar bulmak azdır. İyi insanların sayısı azdır. O iyi insanları bulduğunuz zaman da bütün savaş bölgesine, mağdurlara ulaşma şansınız var. Ve biz o dönemde Kosova ve Makedonya'da birçok insana ulaştık. Ama ilim adamı olarak, Allah rahmet eylesin, hem ilim hem de aksiyon adamı olarak Yakup Hoca'ya ulaştık ve savaş sırasında kendisini tanıdık. Rahmetli çok fedakardı. Saçları savaş sırasında bembeyaz olmuştu. Yani Kosova ve Makedonya savaşlarında Müslümanlara yardım bulmak için dışarı çıkmıştı. Fakat bu süre uzayınca gidip bir an önce Proposion është një organizator i mirë, ai edhe din që popullatën apo me një fjalë tjetër ta ngrit moralin e popullatës, moralin e ushtarëve dhe që të jetë prej atyre i cili ndikon që popullata mos të shpërngulet nga Slupçani në moment të fillimit të luftës. Dhe i ka dhënë atë nxitjen, do thotë, morale, që ki popull do thotë duhet më mbrojt ato drejtat e veta. Edhe këtë punë do thotë e ka bërë edhe me fshatin e vet. Do thotë për ato syse çdo kund ku u nis ke lufta, njerëzit e braktisnin shtëpitë, pasunitë e krejt. Ndërsa ai nuk e pat braktis shtëpinë e vet. Po leçi nuk e pat braktis shtëpinë e vet, edhe fshatarët ju pa thonë apo thonë ju nuk keni çka e shlonë vendin.
si që e kishte lidhur gjithnjë fjalën me veprën. Edhe këtë radhë, ai duhet të ishte dhe ishte në fakt, bashkë me familjen e tij, me popullin e tij, pa bërë asnjë dallim mes tyre. Ai familjen e vet më duket nuk e ka pas për gajle. Nuk ka pas për dert. Unë plagosa nga një granatë e ushtrisë maqedonese. Mi bëra telefon, në momentin që i tregova se jam plagosur, ai unë i prit që reagimet e tij që të më ngushëllonte, domethënë për rastin, ndërsa ai më tha po ani çka. Edhe ushtarët, edhe ka edhe ushtarë tjerë që janë plagosur, janë vrarë, faktikisht nuk është asgjë kjo, duhet të vazhdosh prapë. Dhe po ky mulla Jakup që u përfshi në luftë në krye të saj, duke mos habitur askënd, por duke fituar admirimin dhe respektin e gjithkujt, dinte të bënte edhe paqe. Ti kontribuonte asaj në të gjitha mënyrat. Ai paqëtonte zemrat dhe si bartës i vlerave të larta islame, pajtonte edhe njerëzit. Kështu në trevat shqiptare të Maqedonisë, ai bëhet edhe prijes në pajtimin e gjaqeve. Mulla Jakupi ka pas gjitha vlerat. Qoftë se lufta ka qenë me vlerë, Mulla Jakupi aty është gjithë. Kur ka qenë ndonjë pajtesë, ndonjë diçka që dosh me gjithë, Mulla Jakupi aty është gjithë. Sepse na jemi një popull, na jemi një brum, një dritë, na jemi një dritë, një kabull, na jemi një tel, na jemi një shteker, kejt, na jemi 200 lloj çeshit, na jemi kejt 1000 volt. S'kemi më pak na. Për atë na ja thëjmë janë çetrit që ta bajmë ta dim me bajt dertin. Të energjinë vetë që ka pas, e ka dhënë për me arroj deri te një sukses i mirë për pajtimin e gjaqit. Kur njeri do thotë është në hasmi, fara mendoj, do thotë, a fol fjalë të mira apo fjalë të liga? Fol fjalë të liga. Edhe ai ka qenë, do thotë, një njeri i tillë, që nëse e ka një dëgju një fjalë të ligë i dikujna, ka ditë në thithë në vete, edhe ata më korë më smëqit kërkon. Nësa kur ka shku nga ona tjetër atje, do thotë, ka thonë, ata për ju e më kishin mendim të mirë, e kështu, ashtu që këta ishtin të apuhton, mi arë turpë, se pse janë në hasmi me palën tjetër. I bindur se ringjallja islame